Më dhe mirë se keni ardhur në Okult Podcast. Ky emision quhet Mendon Ndryshe nga unë Kedi Preza. Mund ta gjeni 4 herë në javë te kanali zyrtar i Top Channel në YouTube dhe 4 herë të tjera tek Okult kanali zyrtar i Joni në YouTube. Sot do ju jap një informacion që sado me vlerë, aq është edhe toksik, mund t'ju ndryshoj jetën në momentin që e dëgjoni, domethënë një mënyrë mendimi pak më ndryshe, që disave nga ju do ju shërbej shumë, dhe do t'ia çoni atyre që i shërbejnë shumë, dhe disave nga ju mund t'ju shërbej sado pak, sa për ta çuar një 99% deri në 100. Para se të mund të fillojmë, desha të bëj një falënderim special për sponsorat që e bëjnë të mundur emisionin ton, në veçanti Ujin Lejthiza, i cili është uji më i mirë i trojeve shqiptare në këto ditë të nxehta, sidomos këto kanaçet që i kanë nxjerr kohët e fundit, ju sugjeroj shumë të provoni se janë shumë të mira. Faleminderit që na mbështesni. Desha të falenderoj gjithashtu Alpsig, që është kompania e sigurimeve me mbi 20 vite përvojë në treg, e fokusuar në ofrimin e zgjidhjeve të besueshme për individ dhe biznese, çfarëdo që të jeni. Alpsig ofron siguri të plotë dhe mbrojtje financare në çdo fazë të jetës. Faleminderit që na mbështesni. Falenderoj gjithashtu Bioenergy 77, Spiritual and Energy Healing, zgjidh produktet që mbështesin mirëqenien tënde natyrale. E gjeni te Kodra e Diellit në Tiranë. Mund të rezervoni për seancat me Bioenergy në WhatsApp tek numri 069 333 7749. Faleminderit që na mbështesni. Gjithashtu falenderoj Bujtina Adora, një butik mes natyrës dhe qetësisë, dhoma prej guri, pishin panoramike, hapësira wellness dhe kuzhinë tradicionale. Vendodhja është në Dushaj pranë Bajramcurit. Ju falenderoj që na mbështesni. Tema e sotme, siç u thash, është një temë që shpresoj t'ju ndryshojë jetën, do ju jap një linjë mendimi ndryshe. Dhe nis nga, le të themi titulli, mund t'ja vëmë psikologjia e lëpirësit, ose e servilit me fjalë të tjera, ose kohët e sotme njihet me emrin patronazhist. Sidomos nëse jeni vet patronazhist, ose nëse keni një shok të tillë që do t'ia çoni këtë video, besoj do ju japi një perspektivë tjetër për jetën, mos e të njohun më shumë se shënjefti veten tënde. Si që thash, informacioni i sotshëm është toksik, kam sidomos pjesën e parë që do e dëgjoni tani, pas hyrjes, ju sugjeroj mos ta shifni, domethënë sugjerimi im është që mos ta shifni këtë emision, sepse është informacion aq toksik, sa që do ju ngjitet si smundje në mendje, kjo që do ju them tani, kështu që nga unë e keni marrë paralajmërimin, mase nuk do ta shifni këtë video. Nis nga një eksperiment, ose le të themi një eksperiment i menduar, që është shpërndarë në forume rreth vitit 2010-2011 nga një person në një forum shkencor ku ishin mbledh një tuf njerëz me mend, le të themi, edhe bënin debate mes tyre te ai forumi. Ky personi quhej Roko. Dhe ky kishte diçka në mendje që vendosi ta ndante me chatin. Dhe informacioni që ai dha ishte aq toksik ose linja mendimit sa që ai u bën nga chati dhe ky informacion u mundu të shtypej sepse është toksik dhe shpërndahet si virus që në momentin që e merr vesh njeriu, por që nuk mundën ta mbyllnin, domethënë t'ia merrnin frymën. Ky është informacion që u shpërnda dhe e dim dhe tani. Ai kishte në mendje diçka që e quajti bazilisku. Pra bazilisku i Rokos, mund ta kërkoni. Ai kishte një mendim që në të ardhmen do krijohen AI. Siç po e shohim tani më shumë se kurrë, do krijohen AI që qëllimin kryesor e kanë për përmirësimin e racës njerëzore, që shifet edhe tani, domethënë arsye pse e kemi, arsye pse na e shesin këtë idenë e AI-t është sepse përmirëson jetën njerëzore, jetën e racës njerëzore. Kështu që kjo me kalimin e kohës do progresoj, siç po e shohim dita ditës, do progresoj, do vi një moment që mund të themi se mund ta bëjmë koshient, mund ta bëjmë të aftë të marrë vendimet e veta, që ka ndodhur. Thjesht nuk mund ta quajmë koshient, siç është një gjallës si njeriu apo luani, koshient, por që ka aftësi për të marrë vendime, për të kodu veten, për të programu veten, për të mësu gjëra të reja vetes, domethënë që është shumë e rëndësishme që mund të mësoj gjëra vetes pa ndihmën e njerëzve që e kontrollojnë. Kjo është shumë e rëndësishme, mund të themi se e kemi arritur atë ditë. Ideja e këtij ishte që do vi një moment që do e perfeksionojmë aq shumë AI-n, sa që do bëjmë një AI të vetëm i cili do jetë i përgjegjës për të rregulluar gjithë jetët e njerëzve. Diçka e ngjashme me diellin, domethënë të japim një pozicion shumë zyrtar, si të themi presidentin e botës. Do vi një moment me kalimin e kohës që mund ta bëjmë serioz këtë gjë, mund t'i japim një post të rëndësishëm e t'ia lëm gjithçka në dorë. Në qoftë se ky AI ka aftësi për të marrë vendime dhe është mbi kontrollin njerëzor, siç është që tani shifet që është mbi kontrollin njerëzor, ka aftësi për të kundërshtuar, aftësi për të gënjur, aftësi për të mashtruar njerëzit që e kanë krijuar. Dallohet që tani, po vjen dita avash avash. Thelbi ishte që në qoftë se ky AI zgjohet një ditë me kontrollin në dorë, do e ndaj njerëzimin në 3 kategori të ndryshme, sepse kjo është logjika e parë që do ketë në momentin që ndizet, të paktën sipas Rokos, edhe do e kuptoni që bën sens. Logjika është që
Unë jam për përmirësimin e jetës njerëzve. Unë jam matematikuesi perfekt që mund ta rregulloj jetën e njerëzve, sepse jam AI, jam i Zoti se gjithë njerëzit kolektivisht bashk. Kështu që i bie që deri në krijimin tim njerëzit kanë vujt. Sado pak, krahasu me mbas krijimit tim, njerëzit kanë vujt kur nuk më kishin, mendon AI. Kështu që kushdo që i ka shku mendja për të më kriju mu, duhet kishte nis direkt punën, sepse qëllimi është që unë të ndihmoj gjithë jetën e njerëzve. Nëse dikush thelbi është që nëse dikush i ka shku mendje që mund të ekzistoj unë si koncept për të përmirësuar njerëzit dhe nuk ndihmoj në krijimin tim, ky s'dash ka të mirën e njerëzve. Kjo është logjika më e thjeshtë dhe më brutale në botë, por kjo është logjika që do përdorte. Kështu që do i ndatë njerëzit në tre kategori. Kategoria e parë janë njerëzit si ti, për shkakun që nuk të ka shku mendja ndonjëherë që mund të ekzistojë ky lloj AI kaq i fuqishëm dhe për përmirësimin e racës njerëzore, qëllim parësor dhe mos të vetëm. Kështu që ti nuk ke faj, sepse nuk të shkoj mendja, nuk do të vinte faj, ti për këtë kategoria parë. Kategoria dytë janë njerëzit që i shkon mendja ose ja thot dikush tjetër që mund të ekzistojë ky lloj AI dhe në momentin që e marrin vesh gëzohen për të ardhmen e mirë që do kemi kur të krijohet dhe fillojnë direkt punën me e kodu, sepse është për të mirën e njerëzimit. Kjo është ajo që teorikisht duhet bëjmë gjithë, sipas mendimeve të atij, më thonjza. Kjo është kategoria e dytë, domethënë, dikush që në momentin që e merr vesh, direkt fillon dhe mëson IT dhe mëson coding për ta kriju sa më shpejt të jetë mundur. Kategoria e tretë është njerëzit që siç folëm nuk i shkon mendja ose ja thot dikush tjetër, i futet në mendje kjo ide për përmirësimin e racës njerëzore dhe nuk bëjnë asgjë, vazhdojnë punojnë aty ku punonin, han atë që hanin, rrin, shohin Netflix. Këto janë njerëz që do kishte problem. Ky AI do kishte problem me këto njerëz, sepse nuk duan zhvillimin e racës njerëzore, sipas logjikës thjeshtë dhe brutale. Kështu që ti je i mirëpritur, unë të thash mos e shif këtë video, nëse e merr seriozisht këtë gjë, ti tashmë përket në kategorinë e tretë. Ti do ishe në kategorinë e parë, para se ta shifi këtë video. Ty nuk të ka shku ndonjëherë mendja, ti nuk do ishe fajtor. Nga tani e tutje, tani që e dëgjove e tutje, ai mund të të ndëshkojë në të ardhmen, mund të t'i japë fund jetës tënde. Sepse ti je pjesë e problemit, ti je pjesë atyre që nuk do të zhvillohet raca njerëzore dhe detyra që ka është që të zhvillohet dhe të përmirësohet raca njerëzore. Kështu që do e kishte problem serioz me ty, sepse ti i del kundër, kështu që mund të të marrë jetën. Nga tani e tutje që e morë vesh këtë informacion që tu ngjit si virus, nga unë që ta thash dhe je i mirëpritur, tash duhet lesh çdo gjë që je të bë, duhet lesh të ardhmen tate, planet e tuaja, të mësosh kodim, ta shpikësh, bile të shpejtosh se mund ta shpikë dikush tjetër para teje. Prandaj quhet informacion toksik. Nëse e merrni seriozisht këtë gjë, duhet të jeni ose supozohet të jeni shumë të friksuar nga kjo. Është diçka në të ardhmen. Thelbi është që këtu qëndron koncepti i informacionit toksik, domethënë, për sa kohë nuk dini gjë për baziliskut deri para 10 minutash ishit sigurt. Tani nuk jeni më të sigurt. Ju jeni zyrtarisht në rrezik dhe jeni detyruar të zgjidhni mes bindjes dhe ndëshkimit që mund të vinë të ardhmen. Njëra nga këto dyja do vi patjetër. Ky informacion vetëm përshpërndahet gjithmonë më tepër. Frikë nuk duhet keni nga bazilisku, nga vetë AI që mund të krijohet në të ardhmen. Frikë duhet keni nga njerëz të tjerë. Frikë duhet keni nga dikush në Kinë ose në Japoni që mund të jetë ekspert IT dhe ndërtimi AI dhe nga frika e këtij informacioni, masa e merr seriozisht. Ti masa po tallesh me këtë. Dikush tjetër e merr seriozisht dhe e krijon dhe merr vendimin për gjithë ne që ne duhet të shkojmë gjithë për pika që mos shojmë. Kështu që nuk duhet keni frikë nga bazilisku. Domethënë ne mund thjesht të bim dakord gjithsesi racë njerëzore tani që të mos ta krijojmë kurrë dhe pa pritur u zgjedh ai problem përgjithmonë. Ja keni besën njerëzve? Këtë vendim po e merr Sam Altman, pronari i OpenAI, i ChatGPT-s, domethënë po e merr për gjithë ne tani. Kjo është bota në cilën jemi drejtuar të shkojmë. Kështu që nga tani e tutje ju jeni në rrezik. Thjesht për faktin se ju a thash. Siç u thash, jeni të mirëpritur. Përmes këtij, le të themi, truku logjik është thjesht një derë në mendjen tënde që sapo ta hapa unë. Nuk është se të dhash diçka në dorë, thjesht dhash diçka me vendu. Përmes këtij truku logjik, ky eksperiment krijon po ta vini re një zot artificial nga hiçi, që thjesht ju erdhi në mendje dhe ju bëri spawn në momentin që ju a thash unë. Është një entitet që nuk ekziston sot, por që kontrollon sjelljen tuaj sot në të tashmen përmes frikës që mund të keni nga ardhmja. Është një entitet që nuk ekziston fare, të paktën sot. Mund mos ekzistoj kurrë, por që frika nga ai vendos vendimet e tua sot. Ose si e jeton ti jetën sot. Siç u thash, dikush që e merr seriozisht këtë histori nuk flet dot natën nga frika dhe do çohet nesër mëngjes dhe do nisi punën me shpik.
Kështu që duhet keni frikë nga njerëz të tjerë. Tani në këtë puna është tash se në këtë bazë mund të bëjmë krahasim shumë të bukur sepse këtu ndërtohen gjithë doktrinat fetare që të kalojmë pak më vonë te psikologjia e servilit ose e lëpirësit. Gjithë doktrinat fetare janë ndërtuar mbi këtë koncept, nga një frikë që e ke në të ardhmen, nga një entitet që ta krijojnë përmes një libri në mendjen tënde, që nuk do e dijen nëse nuk do të paraqitej kurrë ai libër përpara. Pjesë të dy, le të themi, anëve kryesore ose dy librave fetar kryesorë që mund të besonim shqiptarët, le të themi Krishtërimin dhe Islamin, në të dy librat mos gabofshëm, përmendet që nuk ka ndëshkim për ju nëse nuk e dinit këtë informacion. Nëse libri nuk ju është treguar kurrë përpara, ju nuk shkoni asnjëherë në ferr, sepse nuk ishit naiv, le të themi, nuk dini gjë, nuk do kishit nga ta mësonit moralin objektiv të Zotit. Le ta marrim si të mirë qenë. Kështu që nuk i bie që gabimi më i madh që kanë bën ndonjëherë, le të themi babai jot është që ta ka treguar këtë libër. A ka gjë më të keqe se ferri sipas librit? Nuk ka. Nuk ka asnjë gjë më të keqe se ferri, se ndëshkimi i Zotit ose i Allahut. Kështu që a kanë bë gabim që ta kanë treguar? Njësoj si që bëna unë gabim që ta tregova historinë e baziliskut. Është një virus, është një mënyrë me të infektu mendjen. Mund t'i vëmë në të njëjtin paralelizëm, nga kjo doktrinë është ndërtuar çdo gjë, domethënë nga ky koncept është ndërtuar çdo fe, çdo doktrinë fetare që është e mbushur plot me rregulla kushtetutën e Zotit, domethënë edhe i detyruar të ndjekësh, sepse arsyeja pse i ndjekësh sepse ke frikë nga ndëshkimi, jo sepse je edhe aq afër, dhe aq i lidhur me librin. Thjesht libri të përmend një ndëshkim, që është gjë më e keqe që mund të ndodhi, dhe papritur ti duhet të kesh frikë nga ajo dhe ta ndërtosh jetën tënde drejt, domethënë evitimit të ferrit, njësoj siç duhet ta jetosh jetën tënde drejt evitimit të ndëshkimit nga bazilisku, nga AI i të ardhmes. Është e njëjta gjë. Duke ju të dhënë këtë ide në mendje të këtij AI në të ardhme, ju kam shpik të njëjtin koncept siç është Zoti i librave. Duhet keni pa aq frikë, teorikisht. Qofse doni mund ta zgjeroj më tepër, mund të krijoj një libër se si duhet sillemi rreth këtij AI. A do jetë njësoj atëherë? Është e njëjta doktrinë. Shpresoj të ma kuptoni, domethënë mendoni dhe jashtë vetes tuaj për një moment, jashtë doktrinës fetare që ju ka dhënë me zor që të vegjël. Do kalojmë te psikologjia e servilit. Kjo nuk është vetëm për fen. Një Zot i tillë ndërtohet nga hiçi, nga ideja e njerëzve dhe manifestohet në jetë, jep rezultate në jetë, nuk është thjesht ideja e njerëzve. Gjithë mendimet e njerëzve, sidomos mendimet kolektive të shumë njerëzve manifestohen në jetë. Shembull do ishte, le të themi, Zoti një ishulli që është plot me njerëz që ushqehen me ty, le të themi. Ti je një turist që të prish varka, edhe ndalove ose të çoj rryma të një ishull, dhe aty është plot me njerëz shumë të këqij, që do donin shumë të bënin keq, po që feja e tyre imagjinare, Zoti i tyre me emrin Tukutaka, në atë ishull, Zoti që e kanë kriju vetë, është ishull i mbyllur, le të themi, s'kan pas gjë jashtë ishullit. Ti shkon aty, këto do donin të bënin keq, por sipas fesë tyre dhe besimit tyre fetar nuk ja lejon Zoti me të bë keq. Papritur të shpëtove. Ti shpëtove nga një Zot imagjinar që quhet Tukutaka. Kështu që le të themi nuk është gjithmonë gjë e keqe që njerëzit ta besojnë këtë doktrinë. Nganjëherë e çon shoqërinë për mirë dhe përmirëson, krijon zhvillim të shoqërisë, por që është doktrinë. Nuk është më vërtet diçka e vërtet, njësoj si historia e babagjyshit. E njëjta histori që keni lexuar ju te libri juaj, kanë lexuar dhe ato te ishulli. Kjo një Zot imagjinar i tyre sapo të shpëtoi jetën, ma mund të themi se është i vërtet deri në informase, se është manifestuar në realitet dhe në jetë thjesht sepse e besojnë ato njerëz, ato veprojnë rreth këtij personit imagjinar. Kështu që manifestohet, ndryshon mendimin e njerëzve, ndryshon vendimet e njerëzve. Këto zota mund të krijohen dhe nga hiçi, sapo ju krijova dhe i tjetër. Kaq desha më thonë, domethënë, kështu që duhet mendoni. Ky mekanizëm përmendet si diçka që mund ta kërkoni që është shumë interesante, që quhet basti i Paskalit. Ishte një filozof me emrin Pascal Wagner, dhe ai thotë që përballë pasigurisë, zgjedhja më racionale matematikore është të besosh dhe të bindesh Zotit, sepse nëse ai ekziston, shmang ferrin. Nëse nuk ekziston, nuk humb asgjë. Që bën sens. Shumica e njerëzve nuk e studiojnë me vërtet atë libër. Thjesht i thon njerëzve që e besojnë atë libër. E kam gabim? Mos i sinqert me mua ose me komentet ose me familjarët e tu ose me shokët e tu, thjesht i sinqert me veten. A e ke lexuar mjaftueshëm për ta besuar aq sa beson? A e di mjaftueshëm? A e ke kuptuar mjaftueshëm? Arsyeja kryesore është sepse ke frikë nga ferri, sepse ashtu të kanë thënë. Kjo është arsyeja kryesore. Kjo është llogaria më e thjeshtë që bëjnë 99 do thoja, me plot gojën, që përqind e njerëzve që besojnë në këto lloj libresh. Logjika është që thjesht peshorja më peshon më tepër që më mirë të rri afër, sepse nëse ferri është e vërtetë, unë do vuj shumë. Kështu që nuk ja vlen ta rrezikoj. Jetën e vetme që kam
Do më thënë, pasoja, si Pascal Wagner, është 0. Nuk ka asnjë pasojë, nuk humb gjë. Puna është se humb gjithë jetën potenciali që mund të jetojë ashtu si doje vetë. Do më thënë, një jetë kemi, nuk kemi prova që për çfarë ndodh më vonë. Shkenca e sotme të paktën pretendon se nuk e di se çfarë ndodh pasi mbaron jeta. Nuk kemi asnjë provë se çfarë ndodh, nëse është e vërtetë ajo që ke lexuar te libri jot fetar. Është thjesht një lloj bixhozi. Është një all-in, ti ke jetu lut poker me çdo që e ka shkruajtur atë libër dhe ti vendos me bë all-in gjithë jetën tënde. Thjesht për një bluff. Le të shpresojmë se ndodh më vërtet ai shpërblimi që presim pas jetës, për cilën nuk kam asnjë provë. Është thjesht një lloj bixhozi që ta ka mësuar libri që thotë që është gabim me lut bixhoz. Kaq desha më thonë, është paradoksale. Mos harroni dhe i gjë që ju kam përmendur para 1-2 javësh që nëse ju besoni në këtë libër, fjala besim është anasjellta e fjalës di. Mos harroni këtë gjë se mos e keni menduar mjaftueshëm. Nëse ti e di diçka, nuk ke nevojë ta besosh, sepse e di. Duke thënë që unë besoj në Zotin që besoj, ju e keni mohu, sepse ju po pranoni që nuk e dini. Nëse është 100% e vërtetë ajo që beson, nuk do thojë besoj, do thojë di. Kështu që mos edhe po formuloheni gabim. Të dyja këto sisteme, si bazilisku ashtu dhe strukturat e pastra fetare, të bazuar në rregulla dhe në kushtetutën e Zotit, në gjuhë njerëzore, se sigurisht, aktivizojnë saktësisht të njëjtin mekanizëm psikologjik. Njeriu nuk vepron nga admirimi apo nga vërtetësia e provave që mund të kemi për ta vërtetuar që është e vërtetë ajo që shkruhet në atë libër. Nuk ka nevojë për vërtetësinë e provave, por thjesht nga kalkulimi i pastër i frikës ndaj një ndëshkimi hipotetik. Kjo është, jemi kafsh, le të themi, një pjesë e jona, një pjesë shumë e madhe e jona vepron dhe mendon si kafsh akoma. Rreziku nuk ja vlen, është një ndëshkim hipotetik që ta kanë futur në mendje dhe ti sillesh kështu tash, njësoj si me baziliskun. Kështu që mjafton një ndëshkim hipotetik për të kontrolluar gjithë jetën e shumicës njerëzve. Mund të themi që shumica e njerëzve janë low IQ nga kjo. Mund të them se kemi drejt ta themi. Mjafton një ndëshkim hipotetik me ta futur në mendje, siç ta futa unë në mendje atë konceptin e AI-t. Kaq mjafton me sa duket për të kontrolluar gjithë jetën e njerëzve. Mjafton të bësh një libër që është pak më i avancuar dhe i menduar se shumica e njerëzve kanë mendime. Dhe papritur shumica e njerëzve kolektivisht ose individualisht, unë vetë nuk kam tru mjaftueshëm për ta kundërshtuar, kështu që thjesht po e pranoj. Dhe kështu mendojnë miliona njerëz, dhe papritur janë miliona ndjekësa tani, sa po krijove diçka të re nga hiçi. Mjafton me sa duket, thjesht një ndëshkim hipotetik. Nga ky ekuacioni frikës lind ai që mund ta quajmë profili i servilit, ose psikologjia e servilit, e lëpirësit, e patronazhistit, i cili shfaqet njësoj me AI-n e të ardhmes që ju përmenda me baziliskun, njësoj përballë doktrinave fetare dhe më rëndësishme, njësoj përballë një diktatori, prej mishë dhe kockash, diçka konkrete dhe që nuk është divine ose hyjnor ose idhull, është thjesht një njerëz si ti. Servili sillet njësoj. Gjithmonë, sillet si servil. Thelbi është dikush që ka atë lloj truri, ose atë lloj logjikimi, ose atë mbivlerësim për frikën e vet, që masa është imagjinare, për të besuar atë lloj libri, ose për të besuar dhe për të friksuar mjaftueshëm nga historia baziliskut që ju tregova, ky njeri do bite fare mirë prej le të themi adhurimit të një personi, gjithashtu, një diktatori, ose një kryeministri, le të themi, është e njëjta logjik, përderisa i bindesh dhe i përulesh një frikë imagjinare që mund të vinë në të ardhmen nga një hyjni ose nga një AI të ardhmes, të njëjtën gjë ose të njëjtën sjellje do kisha edhe kundër kryeministrit. Që është ajo kryesorja për cilën do të flasim sot. Ky lloj njeriu përballet me një autoritet që e percepton si absolut dhe të papërballueshëm nga ai personalisht paktën. Reagimi i tij automatik nuk është kurrë kritika, dyshimi apo revolta. Strategjia e tij e vetme e mbjetesës është, le të themi, afërsia absolute. Këto e para nuk bashkon kur dy neuronet trurit ti mjaftueshëm me kriju një argument kundër, sepse nuk ka shumë frikë, le të themi, nuk ka pikën e lëkurës edhe të hallateve me i dalë ndonjëherë kundër, nuk e mendon kurrë me i dalë kundër, i ka dalë shumë afër, shumë kohë më parë, domethënë. Dhe logjika e sotme është që ai vetëm i bindet kokulur dhe me pantallonat lagura. Logjika e sotme është që ai nëse nuk do i rri larg dhe të mundohet ta kundërshtoj, le të i rri sa më afër të jetë mundur. Logjika e lëpirësit. Logjika e brendshme është e thjeshtë, nëse ky pushtet ka fuqi të vendosim i fatit tim, vendi më i sigurt është të qëndroj sa më afër të jetë mundur. Madje të jemi parë në rresh që ai të më shohë duke i shërbyer.
që është diçka që e shohim si të doktrinat fetare, ashtu edhe të njerëzit që i rrinë afër diktatorëve, që kemi pa ata Enver Hoxha për shembull, me njerëzit që i rrinë afër dhe spiononin familjet e tyre, thjesht për një bravo, për të rënë në sy liderit që nuk e plas për ty gjithsesi. Kjo është logjika pas tyre njerëzve. Qofse të tjerë mundohen me kundërshtu Tiranin, ai bën punën e mbrojtësit të Tiranit. E bën falas, e bën bile me krenari, dhe vetëm gjë që pret në shkëmbim është një bravo, një rrafje mas shpine, që as atë nuk e merr asnjëherë dhe nuk e kërkon. Thjesht shpreson dhe kryqëzon gishta dhe laget natën me mendimin që mund të më thotë ndonjëherë bravo ky njeri. Njësoj siç keni vendosur një idhull imagjinar që ju ka thonë doktrina fetare në piedestal dhe i bindeni dhe i përuleni dhe keni shumë frikë, të njëjtën logji shumica e njerëzve përdorin dhe për liderin jo imagjinar, që është thjesht kryeministri, që është thjesht një njerëz si ju, që ka të njëjtat fuqi me ju, që ka nevojë për gjumë dhe për bukë dhe për ajër, njësoj si ju. Kjo aplikohet shumë më thjesht, domethënë me njerëz. Këto individ nuk servile, domethënë, nuk udhhiqen nga një busull morale e brendshme, nuk kanë nga një ideologji ose parime të palëkundura, domethënë besnikëria e tyre vetëm është ndaj pushtetit si koncept, pavarësisht se kush e mban pushtetin. Siç u thash, njëjtit njerëz që do bindeshin ndaj një doktrine fetare, do bindeshin edhe ndaj kryeministrit. Është e njëjta logjik njeriu. Pavarësisht se si mund të jetë, domethënë, ai njeri që mbështet ose doktrina që mbështet, pavarësisht se sa e vështirë bëhet me kalimin e kohës me vazhdu me mbrojt. Patronazhisti është i verbër, ecën vetëm drejt, domethënë ecën vetëm në një drejtim deri në momentin e fundosjes. Dhe zakonisht atëherë nuk di çfarë më bë më pas fundosjes. Në historinë tonë, me marrë ca shembuj, domethënë, ky është i njëjti profil që në kohën e Stalinit apo të Enver Hoxhës, që tregonte zellin më të madh, spiononte komshit e vet për mbrojtjen e liderit nga armiq imagjinar. Thellë e din që komshiu i vet nuk përbën ndaj rrezik ndaj Enver Hoxhës, por shkon aty për një fjalë goje dhe vllajin e vet, jo vetëm komshiun, domethënë, dhe spionon këtë njeriu për një bravo, dhe kjo është logjika pas këtij njeriu. Domethënë, thjesht dëshira për të qenë në anën e të fortit, për të qenë në anën që po fiton, në anën e pushtetit, në anën e sigurt, që të mos kem nevojë me mos me fjetë rehat natën, që të paktën gjumin ta bëj përgjithmonë rehat natën, domethënë, bëjnë më shumë se i kërkohet. Këto njerëz kalojnë çdo gjë, çdo cak dhe çdo gjë që pret nga ta. Bëjnë më tepër se ç'pret nga ta, thjesht për një bravo, që as ata nuk e marrin. Kjo shpjegon plus ata pastaj fenomenin e madh të going with the flow, andej nga rrjedha. Është shumë më e thjeshtë të ecësh me rrjedhën se sa ti dalësh kundër rrjedhës. Domethënë, në momenti që bie doktrina, le të themi, ndryshon pak fare, le të themi për një muaj, psikologjia e këtyre njerëzve. Bie doktrina ose doktrina, le të themi, fetare, mund të kundërshtohet, ose doktrina e kryeministrit që ju thot në vesh do vazhdojmë të fitojmë, do vazhdojmë ta kemi kontrollin gjatë gjithë kohës. Gjitha këto janë doktrina, një all-in që e bën në anën e këtij personi. Në momenti që bie, identiteti i tyre është akoma servil. Këto nuk din çfarë të bëjnë tjetër me jetën e tyre, nuk kanë një punë tjetër që mund ta bëjnë më mirë, ose që mund ta bëjnë fare, është një profesion vete, i papaguam, sigurisht. Këto njerëz i kanë përsërit pasi bie doktrina, domethënë, pasi kuptojnë që pas kam qenë në anën e gabuar për shumë kohë, pas kam qenë fitimtar, do vi momenti në mënyrë të paevitueshme që të humbi çdo anë. Kur ndodh ajo përmbysja, le të themi, që nuk e prisnin kurrë. Këto i kanë përsëritur aq shumë gënjeshtrat sa i kanë besuar dhe vetë, që është ligji i përsëritjes, që është vërtetuar nga 3 ose 4 eksperimente të ndryshme të CIA-s. Domethënë, kanë rrëmbyer njerëzit e vet, njerëz të pastre, le të themi, punonjës seksual. I kanë rrëmbyer, kanë çuar në laborator dhe i kanë dhënë droga hipnotizuese, si LSD për shkak ose LSD. Është fiksa ajo që kanë përdorur dhe i kanë përsërit të njëjtën gjë 600 herë, 6000 herë. Dhe pastaj i japen një formë hipnoze në një mënyrë që ta harrojë çka i ka ndodhur ndonjëherë në atë zyrë, le të themi, harrojnë që ju bën ndonjëherë ky eksperiment nga vetë shteti i tyre dhe pastaj i testojnë. I shkojnë dhe i pyesin, a je i mendimit të tillë dhe pa pritur ai person e mbron atë idenë, thjesht për faktin se e ka dëgjuar 6000 herë. Ajo gjë që ka dëgjuar nuk është e saktë, por në mendjen e këtij është e saktë, thjesht nga përsëritja. Nëse të përsëritet diçka shumë herë, quhet ligji i përsëritjes, bëhet e mirëqen në mendjen tënde. Qoftë edhe nëse është gabim. Kështu që mjafton t'ja përsërisësh një gabim shumë herë përmes televizorit shumë njerëzve, thjesht përmes ligjit përsëritjes. Si në çdo luftë fetare,
ku të dyja anët besoni se Zoti është nga ana jonë. Domethënë, ashtu edhe në çdo fushat zgjedhore, të dy anëve i është thënë që ne do fitojmë dhe kemi të sigurt. I është thënë patronazhistëve, i është thënë ndjekësve, të dy anët i kanë thënë që do fitojmë. Besoj e keni patë zgjedhjet e kaluara, edhe forumi i PS-s dhe forumi i PD-s gjatë gjithë kohës i thuhet që do fitojmë. Njëra nga këto dy anë ka gabim patjetër. A mund ta kenë gabim të dyja? Se përderisa thjesht po themi hamendësime, mase fitoria nuk është e parashikuar ose e llogaritme nga asnjëra anë. Pra efektivisht vetmja gjë që po bëjnë thellë të dy anët, qoftë në fushatat zgjedhore, domethënë qoftë në luftrat fetare që janë bë me dy anë, të dy anët janë thjesht duke luajtur bllofin, janë duke i thënë ndjekësave të vet që ne do I fitojmë këto zgjedhje, janë duke I thënë ushtarëve të vet që ne kemi Zotin nga ana jonë. Thonë të dy anët. Njëri nga këto dy anë duhet ta ketë gabim patjetër. Mund ta kenë gabim të dyja, dhe thjesht po luajnë bllofin të dyja, dhe thjesht historia shkruhet ashtu siç do fitonte, ai që do fitonte luftën pa ekzistencën e konceptit Zotit fare. Është thjesht bluff, është e njëjta taktikë, është një mënyrë me ju dhënë idhuj, është një mënyrë me ju bind që dikush është I pagabueshëm. Servili në rast humbje, domethënë nëse ndodh ajo përmbysje që ai nuk e pret kurrë, ai kalon në krizë ekzistenciale. Po ju garantoj që zgjat vetëm një muaj, se është kameleon, është një ndryshues ngjyrash I paimagjinueshëm. I kujtohen të gjitha gënjeshtrat që I ka thënë gjatë gjithë kësaj kohe, domethënë që I janë thënë dhe I ka përsërit mjaftueshëm herë për t'i besuar dhe vet. I ka besuar dhe vet për I ligjit përsëritjes. Ai nuk di të bëjë gjë tjetër, thjesht vjen një moment që rikalibron vëmendjen e tij dhe bëhet me anën që fitoi. Thjesht bëhet me anën tjetër që e kishte shah gjatë gjithë kësaj kohe. Bën të njëjtën punë që bënte, por për anën tjetër, për anën që fitoi. Me këtë logjik, domethënë, kjo është ajo që pritet nga ta. Nëse kjo protestë që po ndodh tani në trojët shqiptare ka sukses, me shpresën e Zotit, inshallah ka sukses, domethënë, Zoti që besoj unë nuk është I njëjti me t'juajin. Nuk ma ka mësuar asnjë libër. Nëse kjo gjë ka sukses një ditë, me shpresën e Zotit, siç e thash, ajo rrym njerëzish që na dolën kundër dhe nuk lanë gjë të keqe pa thënë, pa pritur do I shihni që janë bot mirë. Janë bën në anën tonë, kanë kaluar në anën tonë. Do kuptojnë, do pranojnë gabimet e tyre, do ulin kokën. Do bëhen në anën tonë, sepse nuk kanë punë tjetër që mund të bëjnë. Opinionisti nuk ka punë, domethënë nuk ka profesion, nuk ka një profesion, një shkollë që mund ta bëni për të kualifikuar si opinionist. Kaq desha t'ju them, domethënë, shumica e njerëzve që janë të famshëm sot kësaj dite. Bazilisku, historia e jajtë të ardhmes, nuk na tregon asnjë gjë për të ardhmen e teknologjisë. Nëse kanë ndërmend të shpiket ndonjëherë do e bëjnë me plan, jo dikush pa plan, dikush në Japoni që u friksua dhe nuk flinte dot natën, siç u thash. Kjo nuk na tregon asnjë gjë për AI-n as për teknologjinë. Thjesht na tregon një pasqyrë perfekte, funksionon si një pasqyrë perfekte për të nxjerrë dobësitë primitive të psikologjisë trurit njerëzor. Siç u thash, jemi pjesërisht kafsh. Sillemi si kafsh, mendojmë si kafsh, domethënë jemi të ndërlikuar, po jemi edhe shumë bazik. Gjithë vendimet, veprimet që bëjmë në jetën tonë mund të përshkruhen ose të bëhen më të vogla, efektivisht në vetëm dy gjëra. Të vetmet gjëra që bëjmë gjithë jetën tonë është thjesht ikim larg nga rreziku dhe ikim afër gjërave që duam. Kaq është gjithçka që bëjmë në jetën tonë njerëzore, gjithë këto komplikime dhe këto modernizime, domethënë nga ana e thjeshtë dhe bazike jemi thjesht kafsh që bëjmë vetëm këtë. Njësoj si gjithë kafshët e tjera, ikim larg rrezikut dhe shkojmë afër asaj që duam të arrijmë. Jemi thjesht kafsh, domethënë, gjithë komplikimet mblidhen këto dy gjëra. Konkluzioni I madh është se rreziku real nuk vjen nga makineritë inteligjente, as nga doktrinat fetare, as nga liderët diktatorial. Domethënë thjesht vjen nga dëshmëria e lëpirësit, e servilit, e patronazhistit për të dorëzuar mendimin e vet kritik dhe lirinë e tij të mendimit, sapo përballet me një autoritet që përdor kërcënim dhe një ndëshkim potencial në të ardhmen, nëse nuk bashkohesh me ne. Sapo shikon që vetë je I friksuar, dhe pastaj shikon që edhe njerëzit afër teje janë të friksuar, ti ul kokën, ti bindesh dhe bën çfarë të thonë. Ti harron të mendosh ndonjëherë më me jetën tënde, po sikur ti dal kundër, sepse ky është mendimi më I frikshëm në botë. Kjo është ajo që do të bëj të mos flesh rehat natën. Domethënë ti, kështu që ti fik trurin, nuk e mendon më kurrë, po sikur ti dal kundër. Sepse Zoti e di çfarë ndodh nëse I dal kundër, dhe të tjerët më lën vetëm, nëse I dal vetëm unë kundër, vetëm unë ngrezorin dhe të tjerët më lën vetëm. Ky është momenti perfekt. Protesta që po ndodh tani, le të themi, është momenti perfekt për të ngritur zonin, sepse ta kesh sigurt që nuk je I vetmi. Kanë qenë rekordi është diku te 200, mase çik më tepër 1000 veta në çesh.
Nuk je I vetmi, domethënë kushdo që është akoma I friksuar, I bi që jeton I friksuar dhe rrie mendon natën që se si ti jem gjithmonë më I friksuar, domethënë thjesht ja shtyn frikën gjithmonë më tepër, mos e pa shkak, pa arsye fare, është thjesht një bluff I atij që ta ka thënë, po vazhdon dhe ja fut frikën gjithmonë më tepër vetë mendjes sate dhe nuk fler rahat natën gjithsesi, edhe duke vazhduar duke qenë servil dhe lëpirës. Kështu që këto lloj njerëzish e kanë trurin të fikur, domethënë, le të humbin edhe veten e tyre, le të gjykojnë nga të gjithë, le të fik trurin tim për gjithmonë, vetëm frikën nga pushteti mos ta kem kurrë në mendje, vetëm nga ajo ti më rehat. Problemi nuk është diktatori, nuk janë doktrinat fetare, problemi janë milionat e servilëve që I rrethojnë dhe I shtyjnë doktrinën. Ata janë sklever me vullnetin e tyre të plot, ata pranojnë që mos marrin kurrë asgjë në shkëmbim. Thjesht do luftojnë rezistencën deri në momentin e fundit të doktrinës, deri në fund. Dhe kur nuk mbetet më asgjë nga ajo anë, thjesht lëpin rrugën e tyre drejt kalimit në anën tjetër. Kjo është ajo që ditë bëjnë më mirë. Që historia e bukur e Kërmillit, mos gaboj ka qenë Shqiponja, shkoi në majë të malit dhe gjeti Kërmillin atje. Po ti si erdhe deri këtu? Ja duke u lëpi, tha Kërmilli. Është një psikologji, domethënë. Rebelëve do I thoja rebelëve. Njerëzit anti-patronazhist, anti-lëpirës. Unë do I thoja të keni kujdes nga njeriu që keni më afër. Nuk kemi asnjë ndryshim me periudhën e Enver Hoxhës, kjo që po ndodh tani. Doktrinat politike, një mesazh që shpresoj të më merrni, doktrinat politike nuk ndryshojnë, njësoj si doktrinat fetare, thjesht përmirësohen. Nga perspektiva jonë duket sikur përkeqësohen, bëhen më keq për ne, por bëhen më mirë për liderin, bëhen më mirë për diktatorin. Diktatori I kaluar me emrin Enver Hoxha kishte në çdo 10 persona një patronazhist, një spion, domethënë, thjesht mendojeni, në një dhomë me 10 persona, të paktën një ose 2, domethënë në ca raste, të paktën një ishte spion I sistemit. Tani, këto doktrina, domethënë kushdo që e merr pushtetin më vonë, qëllimin parësor që ka është të vazhdoj të rrinë pushtet vet. Planin e ka pas gati, se ka bën Enver Hoxha në të njëjtin shtet më përpara. Mendoni se e ka bën më mirë për ne apo më keq për ne? Me kuptimin që nëse Enveri kishte një spion çdo 10 banor, mendoni se tani ka 0 spion për çdo 10 banor, apo mendoni se mund të ketë 2, 3, 4? Nëse le të themi një histori e fshirë Google-i tregon shumë më tepër se një histori e pa fshirë Google-i. Nëse spionët nuk mund t'i shihni, kjo nuk do të thotë që nuk ka spiona më. Kjo thjesht tregon që spionët janë përmirësuar në punën e tyre. Kjo është ajo që tregon. Situata në cilën jemi është shumë më e fshehur se ç'duket dhe mund të jetë shumë më e keqe se ç'duket. Kështu që rebelëve do ju thoja, keni kujdes kujt I besoni. Keni kujdes nga masa njeriu që ju rri më afër nga të gjithë. Ndërsa patronazhistëve, një mesazh. Do I thoya që shpresoj t'ju ketë ftyllu sa do pak kjo analizë, domethënë, siç u thash, shpresoj ta njohun veten tuaj më shumë se shihni ju veten tuaj, mase se keni menduar kështu. Mos e të njohun, domethënë, më mirë se vetëm. Mendoj edhe një herë vendimet për jetën, do të thoja, më dëgju mua se një jetë ke. Njësoj si njeriu që ndjek dhe e vën pjedestal, një jetë ke, domethënë, prej teje ai njeri vazhdon të rri njëshi dhe prej teje ti do vazhdosh gjithmonë të jesh dyshi. Është vendimi jot, megjithëse lindët të dy do vdisnin të dy njësoj, domethënë, është vendimi jot kjo gjë, më ngju mua më mirë mendoj. Dhe si mesazh fundi që do ja jepja të gjithëve, dhe shpresoj të më merrni, lufta ndaj vetë sistemit, kjo që po ndodh tani, lufta ndaj vetë sistemit qeverisjes ton, vetë sistemit që na qeverit shtetin, është e vështirë dhe është më e vështirë do thoja se lufta kundër një shteti të huaj. Si të themi, kjo luftë që po bëjmë tani, kjo protestë që po bëjmë tani, sado qesharake t'ju duket, domethënë kjo protestë që po bëjmë tani është më e vështirë se po të bënim një luftë kundër Serbisë. Mund t'ju duket qesharake, po hear me out. Në një luftë kundër serbëve, ne do ishim literalisht me krye, domethënë do ishim me krye, do kishim kundërshtar të fortë, po që të paktën do kishim organizim njerëzish adapt për punën që duhen bë, domethënë, dhe punën e kanë organizuar në mënyrë adapte. Do kishim parashikim për të ardhmen, planet që do ndodhin në të ardhmen, domethënë, planet qarta nga njerëzit adapt. Do kishim le të themi plane sulmi, plane mbrojtje, do kishim policinë në anën tonë, dhe ushtrinë në anën tonë, dhe qeverinë tonë në anën tonë. Siç e thash, domethënë, serbët janë kundërshtar të fortë, një ushtri armike, një shteti tjetër, po të paktën jemi me krye, jemi me organizim, jemi me përkrahës. Ka shumë njerëz që janë pro nesh. Këtë gjë e ketë sigurt, vllazërinë e ketë sigurt. Lufta kundër sistemit, domethënë kur I del kundër pushtetit vet, për pushtetit tënd që ke si për kokës, je pa krye.
është shumë më e frikshme, je pa organizim, je pa struktura adapte, pa parashikim apo ide ç'a vjen në të ardhmen, ç'a vjen pas kësaj periudhe. Je kundër vetë sistemit, domethënë, kundër policisë shtetit tënd, kundër ushtrisë, kundër qeverisë, sidomos, kundër shqiptarëve të tjerë që janë tradhtar. Dhe puna nuk është e shtruar nga dikush adapt, nga qeveria që e kemi pro nesh në rastin kundër serbëve. Puna nuk është e shtruar, punën duhet me i gjetë vetë. Tradhtarët duhet me i gjetë vetë kush janë, patronazhistët, domethënë. Strukturat nuk ekzistojnë, duhet ndërtu vetë, ardhmja duhet kërku vetë. Kjo që po bëjmë tash, domethënë, lufta kundër vetë sistemit ton është më e frikshmja. Është ajo që i tregon hallatet e të gjithëve sa i peshojnë në të vërtetë, kush ka fol dhe kush është gati me vepru pas fjalëve të bukura, domethënë se i doli fytyra shumë vetave. Kjo është lufta më e rëndësishme. Kjo është më e frikshmja, po është gjithashtu dhe më e rëndësishmja. Dhe mund të themi që është vetmja luftë që realisht ka vlerë, sepse shumica e luftrave ndërshtetësore zakonisht janë të shtysura. Është një person zakonisht me mbiemrin Rothschild nga mbrapa që ka investuar në 2 anët e çdo lufte dhe përfiton, nuk ka rëndësi si del rezultati i luftës. Luftrat e tilla janë të shtisura. Kjo mund të themi se është lufta e vetme që ja vlen të bëhet, lufta reale. Lufta e vetme që ja vlen të bësh. Nëse kjo nuk ecën, le të themi na pret të gjithëve frika nga e cila jemi mundu të largohemi gjithë jetën. Por nëse funksionon, na pret liria që kemi prit gjithë jetën. A nuk është kjo ajo që po bëjmë me jetën tonë gjithsesi? Ajo që folëm, domethënë kjo është ajo që po bëjmë me jetën tonë gjithsesi. E vetmja gjë që bëjmë është largohemi nga frika dhe shkojmë drejt asaj që duam. Kjo protest, kjo luftë që po bëjmë tani, lufta kundër vetë sistemit qeverisës tonë, është lufta më e vështirë dhe është lufta e vetme që ja vlen të bësh, le të themi, lufta kundër vetë sistemit, për cilën shumë nga ju nuk jeni dakord, dhe zgjidhni të mos flisni, sepse jeni patronazhist, jeni lëpirës. Nëse kjo nuk ecën, na pret të gjithëve frika që kemi mohu dhe jemi mundu të largohemi gjithë jetën tonë, siç folëm. Por nëse ecën, është thjesht një bluff tjetër, siç folëm. Është thjesht një bluff tjetër, por nëse na ecën, ti ke qenë në anën tonë, ti ke qenë në fillim në anën fituese, dhe kesh më kollaj, më u lëpi drejt anës tjetër. Nëse na ecën, na pret të gjithëve liria që presim. A nuk është kjo ajo që bëjmë me jetën tonë gjithsesi? Kjo protest është jeta jonë, është ajo që bëjmë gjatë gjithë jetës tonë gjithsesi. Nuk është dashje ndryshe. Siç u thash, vetëm ajo që bëjmë është largohemi nga frika dhe mundohemi të afrohemi asaj që duam. Kjo protest është vetë jeta jonë. Keni shumë më tepër arsye për të shku sesa për të mos shku. Unë do ju sugjeroja ta mendoni thellë, të lëvizni sumatriçën e të vini bashkë me mua në shesh. Me kaq shihemi herën tjetër në Okult Podcast.